Та філлоємо на пронання. Под годетактин юридик. Коче. По нормально, по до дрейтер. Нига проблемет. Та ше вече ще є проне. Се зберігали нига проблемет. Ме тим даче, каз сот, на те крахим. Пара се те гюрин крахинат е тєра, пара се те гюрин штетет е тєра на башкими Европія, те Европës, Линдоре, Естонія, Литуанія, те гіт мерал. Крахина е пирит, іште крахина ме варфр е башкими те Европія. Инвестимет те мда, аз ньер ну кан мундур те гюн пеш как те мунгесес се сертификатаве те пронсис. Аш дашур те б Fillimi i portit të Gumenicës me rastin e rrugës Egnandia që u bë, nuk u bë dot sepse ka familje çame, të cilat i kanë të plota dokumentacionin, të njohura edhe nga qeveria greke, në cilën kërkohet origjina e pronës dhe nuk vjen asnjë investitor i huaj që të marrë dhe të ndërmarrë një veprim aq të madh, qoftë edhe grek, qoftë i huaj, sipas pa patur dokumentacionin pra në vjen. Ja si Shqipëri që vjen edhe ikën prap kur shëtet. Është një nga problemet më të mëdha që është edhe pronësore. Tani në marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Greqisë, ne nuk duhet të harrojmë dhe unë bie shumë dakord me ambasadorin Nesho që është edhe një vend i cili edhe vetë qeveria shqiptare e ka shpallur një vend të një partneriteti strategjik, është një vend i cili sigurisht na lidhin shumë gjërat përbashkëta. Kemi një traktat misie mbi traktatin e misis në cilat janë komisionet e përbashta, atëherë ka patur një vullnet nga vizita e mëparshme e presidentit grek që mori vesh që do të dilte Shoqana Çamëria, la vizitën dhe nuk erdhi Papulja, si kemi Papulja si që vjen në Shqipëri në 2013-ën o 2014-ën se mund të jemi gabuar në vitin, i cili dëgjon dhe flitet edhe për çështjen çane dhe nuk ikën. Kemi vizita të nivelit të lartë nga pala greke. Kemi ministrin e jashtëm Venizelës dhe zëndës kryeministrin. Kemi ministrin e jashtëm grek i cili ka ardhur dhe kjo tregon që ka një vullnet i cili nuk duhet rënë tani dhe nuk duhet bombarduar nëpërmjet një negociate shumë të forta për sa i përket shtypit, historisë apo gjithë tjera. Po jam dakord me atë që thot ambasadori Nesho për të vazhduar negociatat në nivel, për të respektuar atë që quhet road map që ka vendosur dhe ministri Bushati, i cili vazhdimisht që nga 2013 atë tutje kjo qeveri nuk ka ceduar në mesazhin e vet që ka drejtuar ndaj Greqisë. Partneritet, respektim, miqësi, por kjo është një çështje që mund nuk mund ta anashkalojmë. Pastaj çfarë mund të jetë në nivel tjetër dhe nuk jam dakord që kjo çështje u ngrit sepse erdhi PDU-ja dhe ku diun u mendua për një aleancë sepse kjo ka qenë një vazhdim konstant në gjitha vizitat që ka ardhur, qoftë Papuljasi, qoftë Venizelosi, qoftë Koçias, domethënë në të gjitha vizitat është ngritur problemi çam nga ministri Bushati. Edhe më herët nga ministri Panariti është ngritur kjo çështje. Pra është një vazhdimsi. Politika e Shqipërisë ka ndryshuar në rajon, ne nuk jemi më ai vendi i cili në përkëmbemi dhe kemi dinjitetin ton. Në këtë rast ky dinjitet që ne edhe kishim zgjedhur pak në përkëmbëshim se kishim mbyllur dinjiteti i shprehur apo me rezultatin në favor të Shqipërisë. Ky është një dinjitet në favor të Shqipërisë për momentin derisa kemi një deklaratë të Hanit. Ke një moment që